shumë Elvana Gjata në këngën e saj të para fundit, Paul. Se ka dhe të fundit, u po e vërtet ka dhe të fundit. Se fundit është eksi, edhe ajo një këngë që duke se ka bërë namin lartë dhe poshtarion me klikime. Ne në këto momente dhe shumisht do të vazhdojmë dhe do të qëndrojmë tek thashe themi. E thamë edhe në hapjen e programit tonë që sot do të merrim pak me thashe themi. Ne na pëlqejnë shumë thashe themi dhe di që nuk janë të mira, por që nuk na intereson. 45 minuta. 45 minuta të pak për aq kohë do të kemi mundësi për thashe themi të do të flasim dhe me thashe themi do të merremi. Po, ma mbajnë çigarion? Ta mbajur me kënaqësi. Mund edhe ta pi apo vetëm ta mbaj? Të lutem vetëm ma mbaj se jam shumë gastrita. Shkojmë tek prezantimi i panelit ton. Kemi kënaqësinë që të kemi tre vajza bukuroshe të ekraneve shqiptare duke nisur me Jeta Kasemi, gazetare në ABC e Pazitës. Mirëmëngjesi Jeta, kënaqësi të kemi në program. Mirëmëngjesi. Pastaj jemi me Adela Osmani, moderatore gazetare në Albanian Post. Albanian Post, mirëmëngjes. Edhe Adelën e kemi patur dhe më parë në program gjithmonë shumë e këndshme, po ashtu edhe Albana Ruçi, moderatore në Top Albania Radio. Faleminderit. Lutem se unë zakonisht në këtë copës programit jam kështu i ftuar, mund më prezantosh dhe mua? Faleminderit Arjon, Arjon Muça më i miri prezantues në të gjitha. Faleminderit. Ekranet jo vetëm shqiptare, por edhe ato italiane, mos harroni që ka prezantuar në italisht, ndërsa pak që ka prezantuar në italisht. Edhe shumë edhe model. Edhe model dhe ish banuari Big Brother. Edhe zakonisht ashtu më prezantoj. Edhe ish konkurrent në Dancing with the Stars ku Okej, e morëm vesh. Tash e themë tu përfunduam për mua. Mirëmëngjes vajza. Jeni shumë të këndshme vërtet siç tha dhe Ariola, po do ta nisim me tash e themë se ne na pëlqejnë shumë. Cili është lajmi i javës që lam pas? Kur ti thua java që lam pas, pra le të themi ose muaj, ky është lajmi. Duket në fytyrën time që jam. Po e vërteta është që unë ende jam duke folur për Oscars edhe për Grammy. Ti? Personalisht jam ende... Ok, një të nuk të intereson, pra lajmi... për te humorit. Pse je marrë me Grammy dhe Oscar për shkak të shpullës e Will Smithit? Për Oscars, pa tjetër që po, për shkak të shpullës, por ka pasur edhe momente tjera shumë interesante, si për shembull prezantimi i Oscars nga tre gra, shumë të suksesh me aktore shumë të mira, por njëkohësisht edhe Al Pacino dhe Robert De Niro në një skenë, më thënë ka pasur momente shumë, shumë interesante në Oscars. Që pastaj ishte edhe shpolla e Will Smithit. Po, kam përshtypjen që nëse nuk do të ishte pikërisht situata që krijoi Chris Rock edhe Will Smith, ky Oscar nuk do të kishte marrë asnjëherë vëmendjen ndoshta mediatike që kaq globale. Po, sepse kishte disa vite që Oscar ishte vendosur te një si një hije e zez, njerëzit nuk e shihnin më me aq dashamirësi, kishte disa fjalë, të cilat thoshte se nuk ishin të drejtë me aktorët në bazë. Po çdo event i madh ka gjithmonë pa kënaqësi, është pa evitueshme që ti të arrish, ti kënaqesh të gjithë. Për aq kohë sa ajo është industri dhe konkurenca është shumë e fortë. Qoftë Grammy, qoftë Oscars. Sigur i kishte ikur pak vëmendja Oscars. Domethënë duket sikur Will Smith edhe Chris Rock. Ai është një traditë. Po, i dha një shpullë të gjithë atyre. I dha një shpullë të gjithë atyre për të kthyer edhe një herë kokën dhe vëmendjen e tij. Dhe ishin në ngjyrë. Po, mendoj që ata që deri diku e kishin larguar vëmendjen, ata e kishin edhe detyrimin për ta rikthyer. Ju si mendoni vajza, dhe ti Adel gjithashtu? Mendoni se ishte e stisur, sepse po vazhdohet dhe po diskutohet për faktin që mund të jetë e stisur, sepse reagimi i tij që zgjati kokën pak në këtë koment kam lexuar, që kur është afruar Will Smith, një nga elementët që gjykojnë ata që merren me thashë theme, është fakti që ai vendosi duar dhe zgjati kokën sikur në mënyrë instinktive për të pritur një sken filmi të cilën ai kishte përjetuar, pra një shpullë që ishte dhënë diku tjetër si provë. Por hipoteza është që ai e ka afruar kokën edhe për shkak se do të dëgjoj se çfarë ai ka ardhur të thoj, kështu që nuk e vërteton më shumë. Diçka që mua më bëri të dyshoj nëse kjo gjë është e stisur apo jo, është fakti që në fillim të humorit Will qesh. Dhe në fakt nuk e di çfarë ndodh pastaj, gruaja e vet jep një shikim që ky çohet edhe ndron komplet fytyrën e vet. Po ndoshta unë juve nëse do ishte vërtet situata sikur Jada ti ke thënë diçka Willy që shkoi edhe më mbrëm. Është veprimi Will Smith, edhe jo, është turpshëm veprimi gruas si ka nxitur burrin që të bëjë një gest të tillë. Edhe këtë gjë mund ta gjykojmë. Si gjykuat veprimin e Will Smith? Ë totalisht të mëshëm është dhun, fizike në ekran, është shumë të mëshëm. Një event i tillë ku e një globi janë nga i event edhe nga një madhështi e tillë. Pra për hir të eventit nuk duhet të ishte bërë? Për hir të asgjëje, por një figurë e madhe si Will Smith, të cilët japin mesazhe për gjeneratat, nuk mund të realizonte një veprim të tillë. Të marrë ty si shembull të kërkoj shumë falje. Jemi partnerin tënd në një event dhe moderatori Arjon Muça në këtë rast tallet me ty në mënyrë të drejtë për drejtë. Çohem vet. Jemi në eventin më të rëndësishëm, më të rëndësishëm shqiptar, çohesh vet. Po, okay. Shumë e bindur për këtë gjë, sepse për aq kohë sa do mbetej i dhun ama. Si do mbetej i dhun. Nuk përmenda veprim çfarë bëj.
por çojm vet ose të paktën marr mikrofonin dhe kthej diçka vet. Sepse ajo ne ankohemi për shoqërinë shqiptare që është maskiliste, ankohemi për këto gjërat tona se në Amerikë kështu se në botë ashtu. Ja, pra da Amerika, ja çfarë shembulli i dha një brezi një gjenerate. Shumë bukur të bësh paralelizmin. Çfarë po ndodh, domethënë kur ne të gjithë jemi për të marrë një shembull atje, ne si të rinj gjena mësohet çdo ditë që ti nuk mund të vazhdosh dhe të zgjidhësh gjërat ende me konflikte, këto i përkatë të kaluarës. Nxirin faqen tjetër, nëse të shpullojnë, thot feja, kthe tjetrën, që thot Will Smith, kaloja. Ta kishte kaluar po atë moment. Po, por unë mendoj që faji kryesor qëndron tek xhada. E kuptoj që njeriu i sulmuar gjithmonë ndoshta mund të intimidohet. Edhe që nga emri domethënë mund të intimidohet dhe mund të ndjehet keq në atë moment ose reagimi është, por xhada pati thjesht një reagim deri diku ironik që ok, merremi atëre me vajzën. Më pas, Willi e krijoi. Por tu qëndron problemi, pse ne duhet merremi me vajzën, kur gjithë secili me vullnet të lirë vepron si të dojnë. Në fund të ditës është në i takon Willi që të marri vendimin a ti gjuaj me shpull apo jo. Kështu që deri në infarktin. Pse? Pse toksike mes të dyve? Gatimi që mundi ketë bërë ajo ose fakti që mundi ketë thënë po ti si qesh me këtë batut. Mendon se është nga ana e saj. Është punë të mjaftueshëm që një person të çohet edhe të bëjë një veprim të tillë, varet nga karakteri. Jo, është personal, patjetër, jo se është personal. Por ana tjetër tregon që personi në fjalë nuk ka një karakter mjaft fort. Flet për karakterin e Will Smith dhe meqense jemi tek thashë theme të dashur miq, për faktin se Will Smith kishte pranuar që partneria e tij të kishte një lidhje të hapur. Do thotë, ai jo, po partneria po. Partneria kishte shumë lloj shumë. Ai ishte i lirë, po aty sa vetë zemra. Okej, po koncepti është që nusja i shkonte me të tjerë në mënyrë të lirshme. Në fakt nuk ishte totalisht ashtu. Ja, si referencë, pa të si referencë që imagjino që ishte kjo shakaja e flokëve, po ishte shakaja e të dashurve etj. Dhe kaq donte rrjeti që të bënte këto. Dhe ja ku jemi sot më shumë se një javë më vonë dhe akoma po flasim për këtë temë, sepse realisht aq e fortë ishte situata sa unë mendoj që ajo është zgjidhje personale dhe për diçka që dikush e pranon vet me bindje të madhe ti nuk mund ta godasësh. Nëse zgjidhjet apo defektet e tua ti ke potencialin ti pranosh para të gjithëve, askush nuk mund të të godasë në ato sepse nuk janë më pika të dobta. Dhe nuk është paralelizëm. Ndërkohë, pjesa e të goditurit dikujt me diçka që nuk e ka zgjedhur vet, në këtë rast smundja ishte shumë e paprecedent nga ana e hostit të programit edhe të eventit madh, por megjithatë nuk ose gjitha ishte në kontekstin e një gjithmonë ata kanë shaka me ironi. Por mendoj se stand-upet në Amerikë janë të idhura, janë të idhura, kanë humor të një menduar, humor të zi, humor goditës deri diku, ndoshta ishte e tepruar sepse nuk është e bukur asnjë. Shumë racistë kjo black humor. Tani që po e mendoj. Si fole një dy orë për ishin të zi, ishin me ngjyrë, edhe tani thotë shumë raciste. Së shë asi pari që po fletë asi fundit. Se komentove që nuk është ta mama ashtu për sa i përket të marrë në situatën e Willit edhe Jadës, tani kam përshtypjen se më tepër se sa një duhet të sjarrim diçka, nëse të dyja palët janë dakord kanë bërë një marrëveshje në cilën ne do kemi një marrëdhënie të hapur. Okej, është dakord, është zgjedhje personale, por me sa kam lexuar unë isha më tepër si Willi që mori vesh që Jada kishte një marrëdhënie. Dhe e la të lihet. Edhe po, bëhet fjalë për një tradhti, pavarësisht zgjedhjes që ai bëri më pas që okej, unë ta fal tradhtin. Nuk pranoj që ti jemi së bashku dhe ti mund të vazhdosh. Ajo ka pasur një lidhje të gjatë me personin me cilën ka tradhtuar Will Smithin, i cili ka qenë njëkohësisht edhe shoku i djalit të saj. Historira pa mirë, dhe Jade prapë bëhet nuk është shkak, një person i tillë prapë bëhet shkak, pastaj a duhen mbajtur njerëz të tillë në krah më? Pyetja ime është, a duhen mbajtur njerëz të tillë në krah që të tradhtojnë dhe të bëjnë të dalësh një nga aktorët më të famshëm, një nga aktorët më të dashur të Hollywoodit, të më të mirë të biesh nga piedestali po prapë për të njëjtin person? Sepse a di në fakt pothuajse të verbër. Ju zeruaj gjithë karrierat, të gjithë njerëzit nuk përmendi askush të gjitha rritjet e ti profesionale mundin dhe të dëmsh probleme të vërtet shumë për çdo gjë që ka bërë dhe ti kthehej mbrapsht në mënyrë feedbacku pozitiv gjithë ai investim që ai ka dhënë në këto vite, por po mbahet mend ose gjeneratat e reja ta mbajnë mend për atë shpull, Willi i shpullës. Dhe u bë tatuazh, mandi e shpulla e famshme e Will Smith. Këng, çfarë s'është bër? Këng është bër meme pafundet. Ti mos i tregoj tatuazhin. Ai e vuri në rrezik edhe Oscarin, ëh, se njerëzit e harrojnë këtë pjesë. Po, në atë moment ai e mori në fillim. Po,
për një gjykim për ta humbur ama. Kur bëri një veprim të tillë, ai nuk e di nëse e mori apo jo parasysh, por vuri në rrezik të gjithë karrierën e tij për një moment të caktuar. Edhe vetë pastaj u shpajsuar, u gjithsesi. Por e di çfarë thot xhada. Këto personat që themin ne që nuk duhet të kemi xhadat afër në jetë. Xhada jam shumë e sigurt që thot unë të fala një moment vëmendje dhe tani gjithë bota po flet për ty. Se këto lloj personash kështu mendojnë, jam shumë e sigurt. Ti si shoqe Will Smith, çfarë do t'i këshilloje? Falari vetëm 30 sekonda. Direkt, do më thënë që ndau. Nuk ishte nevoj për 30 sekonda. Në shkoj në publicitet dhe vetëm pas pak do të rikthemi në realitetin shqiptar. Çfarë po ndodhë dhe shumë shtatë zani kemi parë, ca dasma kemi parë, ca klipe kemi parë, ndarja kemi parë. Kam lidhje unë. Jo, ti e unë, Arion e mi mirë. Shkoj publicitet, rikthemi pas pak. Ose të shumë shtatë zani do drejtove nga modë, që di unë i shkreti. Jo, më mos i ke parë, kështë allarë. Po se, era një shkurtër sësht. Flasim kush? Era i stres. Jo, jo, sështë shkurtër, është gjitha gocë. Flasim për... Po qeshën se bëm një koment që s'ka lidhje fare me era i strefin pak më parë, se sa tyrnim në transmetim të drejt për drejtim, duke bërë thashe theme me vajzat tona të cilat janë moderatore, dhe që ndoshta din diçka, ndoshta Arion më shumë se sa ne, dhe gazetare, pa tjetër, që ndoshta din diçka më shumë se sa ne. E nisi me njëra tëre me era i strefi me qënë se e kishim në klip të dashërmiq, një rikëthim bas 3 viteve, do shta? 3 vite, 2019 minimumi, për të ke qenë 2000, pandemi nuk ka punuar, po. Jo, nuk ka punuar, nëzori disa kënë nga jo pas... Ka pak dhe të bashkëpunime. Hajde, zihuni pak se nga bën share, jepni. Po jo, nuk kemi arritur të zihemi për materialet muzikore që janë faktë, mund të zihemi për çështje perspektive dhe objektiva. Si mendoni atëre, ka qenë vërtet era një nga artistët më të suksesshëm shqiptar siç është cilësuar? Po, për hir të famës që mori me bombonin dhe për hapjes dhe koncerteve madhështore që mbajti kudo nëpër botë dhe më pas bashkëpunimeve me emra të mëdhenj të industrisë muzikore botërore që bëri, po, për atë periudhë dhe për gjithë famën e arritur, po. Por mbeti me të shkuarën, në mendimin tim. Meteor, do thotë u shuajt shpejt. Po, është pikë me dy presa, sepse kur ti arrin një përhapje të tillë vetëm me një gjë, pra, era e ka pranuar vetë, unë mbaj mend që e kam parë në një intervist edhe gjithë njerëzi surprizoheshin duke pyetur që po si a bërë, dhe më thënë, si ndodhi, sa thjesht ishte realizuar jo këngë, unë një ditu zjova dhe isha e famshme kudo. Edhe nuk po, algoritmi i YouTube-it e bëri që të bëje famshëm. E bëri të tillë. Kështu që mendoj që suksese të tilla apo fat, unë besoj shumë edhe në fat, që thjesht në një moment të caktuar ndodh një boom i tillë, nuk rikthehen për së dyti herë. Historia ka treguar që jo. Aq më tepër që Amerika kur i merr, nuk ju jep mundësi të më dha më pas. Nuk e di se ç'i bën. Nuk e di se ç'i bën. Çiko, është më e thellë kjo se kaq sesa ku mundi të ndihmë tani. Ja ta pyesim vetë Adel. Adel, ti mendon se ajo vazhdon të jetë në atë lloj niveli apo të karën mikrofoni, Adel, të lutem vendose pak sipër se pa atë nuk të dëgjon dot publiku, po. Sa po tha dy tash e theme shumë të rëndësishme, po. Prandaj s'po më vinin fjalët më. Po. Era pati periudhën e saj të zjarrit, siç the, që u ndez me këngën e bombonit. Un dua të dal pak në kundërshtim atë që u tha për shkak se asgjë nuk është rastësore, nuk thjesht të kap algoritmi dhe kënga bëhet e famshme globalisht. Është një punë shumë e madhe. Mund ta kundërshtosh sa duash për fakt. Janë pagesa të mëdha, janë pagesa të mëdha në YouTube. Pagesa të mëdha në advertisement, janë pagesa të mëdha në labela, janë pagesa të mëdha në radio ndërkombëtare që kënga jote të transmetohet dhe aty të bëhet shazam nga njerëzit që të shkruajnë. Tu më qendro, jam dakord. Në rastin konkret të erës, ajo ishte thjesht një goditje algoritmi, sepse era nuk ishte pompuar, nuk ishte investuar. Në këtë mënyrë funksionon Dua Lipa. Jam shumë dakord me punën dhe investimin. Në këtë mënyrë funksionon Dua Lipa. Për shembull, artistët e tjerë kanë qenë shumë herë më të mira ndoshta se Dua Lipa ose edhe mund të jenë nga ta dini. Por ne mund të ketë edhe shumë të mira, nuk ke mohoj suksesin e jashtëzakonshëm të duaz, sepse vetëm të mos të jetoj në këtë tokë që nuk e pranoj dot. Por është një investim shumë i madh. Në botë sot funksionon menaxhimi. Nëse ti nuk ke një menaxhim apo nëse ti nuk ke një reklamim të mirë apo një staf shumë të mirë që të punojë me ty me çdo detaj apo me atë që kërkon tregu në atë kohë, atëherë ti je askushi. Sado i talentuar ti jesh, mbetet një pra, lindje vogël. Pra era nuk shkëlqeu se s'kishte menaxhment të mirë nga pas? Jo vetëm për çështje menaxhmenti, por ajo
është histori që vazhdon më pas, duhet një investim shumë i madh. Ishin te kënga e parë që u përmend, ishte çështje, unë besoj që ishte çështje fati dhe algoritmi, dhe thjesht ndodhi. Si komenton rrugtimin artistik të Era Istreti? Duket sikur pati një popularitet shumë të madhe në Shqipëri, arriti të kalojë në një shkallë ndërkombëtare për të ardhur prapë pas disa vitesh thjesht në Shqipëri. Gjë që e pam në rrugtimin Elvana Gjatës, e Dafina Zeqirit, tani po e shohim edhe të tjerët, vetëm se Era. Të tjerat nuk shkëlqyen nëpër botë. Po, vetëm se Era ka pasur një ndryshim. Edhe Rilena ka patur. Kjo vërteton kam përshtypjen shprehjen që guri rënd në vend vet. Në sensin që nëse je originale dhe afër rënjeve të tua, normalisht që do të nxjerrësh punë cilësore dhe përpasoj edhe njerëzit lidhen më tepër me produktin që ti do të sjellësh, me artin që ti do të sjellësh. Megjithatë, për sa i përket edhe kësaj pjesë të menaxhmentit, jam shumë dakord që menaxhmenti është jashtëzakonisht shumë i rëndësishëm, por duhet të themi që Era i kishte të gjithë komponentët për t'u bërë e famshme në periudhën që u bë. Në sensin që është një vajzë e talentuar, me një këngë që ishte vërtet e mirë. Dhe ishte shumë simpatike. E mirë simpatike. Për të bërë kështu, për të bërë e famshme, nuk se këngë e mirë, bonboni, nuk... Nuk flasim për një cilësi artistike të cilës nuk takon të komentoj. Këngët që bën virale sot janë, kanë në rëndësinë, a janë keqë për veshën apo jo. Ajo e pati atë këngë ishte që nuk është komponent mjaftueshëm që të bëhet hit e të bëhet e famshme. Në periudhën që ne jetojmë nuk mund të presim që këngët të kenë të jenë si Careless Whisper ose të atillë rendimenti dhe të kenë aq shumë sepse koha orientohet në mënyrë të ndryshme dhe ti e shikon vetë që ke një jetë shumë intensive dhe nuk ke kohë ta kesh trurin aq shumë në vend sa të qetësohesh me një këngë dhe të përfshihesh dhe të ta konsiderosh si një poezi të thellë artistike. Tani do bëj koncertin në Shqipëri era apo jo për ta mbyllur me erën? Do filloj prapë nga koncertet me 2000 euro, 3000 euro nëpër podiume me 200 dirhem përpara? 2000 euro janë pak mora. Si? Ti çmime të industrisë. Jo, nuk e di, prandaj po pyes. Shumë pak. Po, ti ke çmime mesatare. Pra, do të rikthehet era të këndojnë në lokale. Janë problem për erën. Se, era ku i gjen era para? Po ku i gjen era para? Ja ta thot se Albana që mendon se era nuk e ka problem. Po, duke parë edhe Norën edhe Erën, edhe motrën tjetër, për momentin e harrova emrin, gjithmonë kanë, po, gjithmonë kanë dëshmuar që ka një jetesë shumë të mirë dhe kanë përshtypjen kanë të ardhura nga burime të tjera. Po kanë të ardhura nga burime të tjera, ndoshta nga familja e tyre, absolutisht. Plus që mos harojmë që ajo akoma vazhdon të paguhet në Spotify. Spotify paguan shumë, kënga edhe vazhdon dëgjohet. Edhe një detaj tjetër se harrova gjithashtu, nuk mund të bëhesh i famshëm rastësisht në Amerikë apo në trehje të tilla ku aspirohen nga miliona e miliona artistë kudo nëpër botë, sepse pyetja është a u bë famshme. Shiko, deri diku. Nëse ne shkojmë sot në Amerikë dhe themi era, e di kush është? Mosa. Po mund të ketë edhe njëri senior. E di pse nuk mund të bëhesh i famshëm, sepse nuk ta lejon, sepse njerëzit atje apo çdo kush atje nuk mund të ta lejoj që ti të vish komplet nga një dimension ndryshe dhe t'ju tregosh atyre mënyrë orientimi apo çfarë duhet të dëgjojnë. Sepse ata i rrisin artistet e vet që 15 vjeç, me atë kulturë, me atë frymë, me atë lloj zhanri, edhe nuk mund të përshtatesh 100% asnjëherë. Ashtu si që mund të vi një artist shumë i mirë Amerikan të këne dhe a i mund të jetë shumë i mirë. Pop Smoke, që si do kishte lindur të këne, nuk do të kishte asë një të vjetën e famës. Nëse sjell produktet mira, nëse bën këngë cilësore, pa marë për asyrë disa element të tjerë, normalisht që kënga do eci. Po fletë për Donaldin tani ti, apo jo? Do sjell tjetrën që thuhet, duke qenë se ka anormale, një fjalë në tekst që dikur ai quante Beatrixën, thua që mund të jetë dedikim për Trixën. Mund të jetë. Po u diskutua shumë, atë lexova dy lajme, një që thoshte ja ka dedikuar Borës, një tjetër që thoshte ja ka dedikuar Beatrixën. Borës ishte e para? Po, pra. Për këtë, jo, edhe për këtë. Edhe kjo dyta? Lexova një artikull këtë të fundit, si e ka titullin? Is na dedikoi njëri një këngë, more. Si ka titullin kënga fundit e Donaldit? Imagjino sa e rëndësishme. Nuk je normale, je anormale. Nuk je është para fundit, po nuk e di nëse e kanë nxjerr titullin e këngës së fundit. Nëse është klip bardhëzi tani se nuk e di dhe këngën një herë kam dëgjuar, po që lexova dy artikuj, një që thoshte, po nuk je. Një që thoshte një këngë bardhëzi që në dy javë ka marr 4 milion klikë. Dhe një që thoshte që është për Beatrixin. Adeltisti e komenton, është për ndonjërin nga vajzat që pati histori dashurie Donaldi. Tani e para do komentoj këtë pamën që keni në background, pra një prillin e. Ja, kjo pra ishte, kjo ishte lajmi. Ha, jepi pak, jepi pak. Një prillin se tani kjo
është lajmi i javës, mos u flasim kot për Ajstrefi, kjo është Ajstrefi ashtu. Prit, një sekond, ta mbyll edhe erën Ajstrefit për një moment. Mos harroni që Kim Kardashian ka shpërndar këngën e saj dhe aty u bë akoma me famshën në Amerikë. Po mendoj se është rastësi. Duket se ka shpërndar edhe të Angelinës. Po. Kështu që s'është vetëm. Të Angelinës për Arielit. Nuk e di, një e njëjti rrjet shoqëria, ne sa u bën pas. Bora, Bora Zemani bën shakanë 1 prillit dhe deklaron që po. Nuk jam si ti, thot Bora Zemani. Nuk e kuptoj se ku i kanë syt njerëzit që nuk lexojnë prequel aty. Prequeli për gjithë ata që nuk e dinë është një aplikacion që bën template, kështu gjëra të bukura, e bën veten si karton ose ku diun. Ajo lexosh gjëra para se lexohet, se pastaj e zëm se nuk e lexum që është prequel. Stampa është explicit material, pra që parental advisory, që njerëzit pra që kënga për banë shajtur. A flet dot një gjuhë pak më të thjeshtë për publikun? Çdo këngë që ka atë stamp, me jo me shkrimin e prequelit, pa ashtu siç duhet të jetë, do të thotë që kënga përmban shajtje. Po. Shari edhe e ofrimin e tyre. Pra, jargon plus 16, po. Ti mendon se Bora apo të bënte një këngë këto. Domethënë që aty njerëzit duhet të dyshonin. Pa, që fakti që ishte një prill një herë do ta kishim. Dela më thuaj vërtetën ti e besove apo do? Sigurisht që jo, se ishte gjëja pa se lexova. Ishte absurde të gjithë ata që e pan. Unë e besova. Të gjithë ata që e pan dhe e besuan për mendimin tim ishin budallënj unë i pari. Unë e besova. Jo, dhe unë e besova sepse tani më është histori. Po, tani më është histori që në Shqipëri çdo person i cili merr famë është në kulmin e tij të bëjë dhe një këngë. Shiko, Bora Zemani ka kënduar në Top 40. Po, prandaj, ajo ka kënduar në Top 40, ka pasur një performancë. Ka bërë liceun artistik për kanto, ka kënduar edhe në Prime. Po, në Femin. Po, ashtu, kështu që nuk ishte një surprizë që Bora vërtet mund të këndonte. Bora, mirë, mund ta presim, se nuk titulli i këngës ishte ngacmues. Po, nuk janë flasim për lajmin. Lajmi nuk ishte fakti që Bora do bënte këngë. Lajmi ishte titulli, mendoj unë. Që ishte një kundrapërgjigje nga postimi që kishte bërë Triksa. Ishte postimi, unë më korrigjoni nëse jam gabim, unë mbaj mend që kur dolën postimet isha kështu refreshing Instagramin gjatë gjithë kohës, edhe ishte Bora ajo që e postoi para dhe pastaj Triksa. Pas një ore dhe Triksa pastaj ka thënë asun se ti. Asun se ti. Ah, do të thënë pas ka qenë Triksa që e pas ka vazhduar loja. Jo, Beatrice Binjaku jo kthye Britjapit. Jo, është duke rastisi që një ditë më parë është duke bërë photoshooting që ka bërë edhe coverin që kemi rapa. Dhe njerëzit e kishin shumë të lehtë ta besonin nëse do e bënte e para, por ajo nuk e bëri e para, bëri si kundërpërgjigje të Borës. Beatrixa do ishte më e besueshme. Dhe nëse nuk do donte të merrej, kam përshtypjen të paktën mund t'i ndryshonte atë titull. Titullin, po. Ishte totalisht. Pra, praktikisht Triksa po kuptoni që po lundron ujrat e thashë themeve, i pëlqen të lundrojnë në këto ujra, pra se i rin komode këto ujra. Nëse do ishte për çështje të ujërave, kam përshtypjen se do kishte reaguar edhe më tepër. Ajo nuk është se ka reaguar. Për të përfituar këtë situatë. Nuk është se ka reaguar mjaftueshëm. Këto janë disa lërat vogla që i bën ndoshta pak për t'i dhënë edhe lezet, ndoshta për t'u kënaqur pak vet. Triksa nuk është tip. Beatrixa ka qenë duke qeshur pasi e ka postuar. Patjetër. Nuk është tip dasha keqe, se ka dëshmuar për pothuajse 3 muaj në Big Brother ku nuk mund të përdortej shumë filtra. Është njëri që i bën gjërat me ndjesitë momentit. Nuk është shumë e paramenduar dhe e kalkuluar, nuk përfshihet tek ata njerëz. Çfarë po tentonin të thonin në mënyrë elegante, se s'po e kuptoj. Që ka të drejtë mëra të kundërpërgjigjet, se s'ka të drejtë, ka të drejtë kundërpërgjigjet. Por nuk e ka patur në një dashakejsi të madhe. Mendoj që është një, thjesht një kundërpërgjigje e momentit. Atëherë pyetja është për të treja apo jo? Do ribashkohet dyshja, pra do bashkohet ose do krijohet një dyshje e mundshme normale njerëzore shoqërore Triksa Bora? Në një moment caktuar, pas pak kohësh mund të takohen dhe ta sheshojnë këtë diatrib që është krijuar, sipas teje? Tani një sekond, pyetja ishte do bashkohet Bora me Triksa. Nëse do sërish shoqë Bora dhe Triksa. Te ishin Instagram komentoheshin. Ishte dyshja që ja përjashtova nga mundësitë, më thënë. Jo. Sipas teje jo, është një gjë që mund ndodhi potencialisht? Vetëm nëse Bora do të ishte personi që do ta zgjasë dorën. Jo do të zgjasë dorën, por do ta pranonte si gjë, le të themi, nëse do i servirej të ngjia dhe në një pjatë. Po po, do të njëjtën që mendoj. Domethënë është në varësi të Borës, duke qenë se ajo ndoshta ka edhe karakterin pak më të rrept. Po ishte edhe personi që dashur pa dashur u përfshi dhe u bë. Shiko, duke qenë se ndodhi, duke qenë se ndodhi në sy të gjithëve historia e dashurisë mes Borës edhe Donaldit, të gjithë janë kurioz të dinë a janë takuar ata të dy me njëri tjetrin. Keni ndonjë informacion? Është shumë e çuditshme se si të gjithë korespondojnë, ëh? Që
Sa pëzate puzzle-it, po. Kishin fluturuar jo me njëri tjetrin në fluturime të ndryshme. Bora Donaldi. Por që ishte shumë afër në stori u pa mure gjëra. Po diskutuar për pjesëmarrjen në një film të parkuar, po është shumë. Po diskutuar për një bashkëpunim për një film me Erion Bubullimën, të dy janë parë në Vienë, apo jo? Në Vienë, Donaldi kishte shkuar për koncert, jo për film. Ata e kishin në zyrë. Concertul. Se am bërë kontar tani. Tani po e bëntam unë si ma betë kafe, ja? Po shkoj, po iku. Existon apo ja mundësia që ti... Atere, pyetja është. Existon apo ja mundësia që Bora dhe Donaldi t'i rikthyer bashkë dhe po e luajnë dhe ata këtë lloj situate? A është Loredana dhe muziku i ri i showbizit? Adel? Unë mendoj se ata frekuentohen, po nuk besoj se do ketë një lidhje. Pra mund t'i kenë sheshuar ujrat, po jo në lidhje. Mund t'i kenë sheshuar ato mardhënjet. Jo në lidhje, po jam shumë sigur që janë takuar disa herë. Unë mendoj që edhe në lidhje të gjatë të shkoj kjo çështje. Mënyra se si ne na ulstërvir para pak kohësh nuk do bëj më kurrë ditur për ne. Se çfarë ndodh në jetën e tyre. Po edhe për ty, një moment, vetëm nëse do shkonte çështja në kish apo në xhami ku mund të. Si? Nuk mund të ketë misi mes atyre dyve. Jo, ka dashuri thua ti ose nuk ka asgjë. Ose deri diku urrëtie. Tentojnë edhe një herë për tu ndarë. Pra toxic love, rikthehemi te këngët që kanë realizuar. Ndërkohë, pasi flasim për Borën, Donaldin edhe Beatrixën që duket se vazhdojnë të mbeten thashë themi i preferuar i shqiptarëve, ka patur edhe lajme të tjera. Treshe, ku ka treshe është thashë themi i gjallë. Trem duket ka patur dhe Shtazani, Dojna Mema, Kristina Bakiu, modelja e njohur dhe kush ka qenë tjetër, një emër më mungon. Kanë qenë shumë në fakt. Ka më shumë se kaq. Ka më shumë se kaq. E, duket sikur shpërtheu në 8 mars. Duket sikur shpërtheu në 8 mars lajmi i Shtazanive atë një pasnjëshme. Si e patë? Arbana, është Shtazan. Arbana, Shtazan, po ashtu. Lajme shumë të bukura. Jo, nuk e them. Nuk e them. Ua, më duk si Gjensila... Mund të jetë Shtatzan. Si Gjensila Myrtezaj, që flitet që mund të jetë Shtatzan. Ua dhe Fifi. Fifi, Shtatzan. Sepse ajo postoj disa foto apo disa story me Adisin, partnerin e saj, ku tani më po dëshmojnë... E, ka të fjumë. Elefante. Ka postuar disa story, disa foto me Adisin, dhe në disa prej teksteve ishte dhe fjalla babi, babush, mund tjetë mënyrë papihuancho, papisito, si që përdoret me përkëtheli për dashurin apo për qiftet e rinë, po me gjitha të kënë gjalli shumë spekulime, që edhe Fifi mundet të jetë Shtatzan. Po Gjensila, Adel? Tani, unë... Që si eshe ti, jo qa di ti? Nga ana personale duke hishur backgroundin ti me zëmë se unë jam askushi, unë mendoj se është, sepse ka një loj fryrje që është pak... Nuk është shëndet, ajo fryrja që ka. Në foto, po të futëshin në rrjetet sociale, nuk shihni gjë, po të dalin foto nga koncertet të ndryshme që njerëz të tjerë e kanë kapur, ka një fryrje këtu poshtë, ani nuk e di. E kishin gatësuar mos gaboj Besin në një intervistë dhe kishin thënë na shëndosh pak këtë periudhë. Po, këtë edhe thjesht kanë ngrënë keq, ha? Po pse nuk u shëndosh këtu, po shëndosh vetëm këtu. E po sa aty bën stërvitje apo? Po pse na Por diskutohet, ëh, mbetet gjithsesi një thash e them. Ndërkohë edhe Dojna me Vlashentin u martuan për 1 prill. Po. Edhe nuk në fillim se mund të ishte një histori, le të themi, e stisur e tyre për 1 prill, por pastaj janë nga ato çifte që në fillim janë dashur shumë nga publiku dhe janë parë mjaft mirë bashkë dhe rrin mjaft mirë bashkë. Shtatzania ishte shumë e papritur sepse Dojna ka qenë gjithmonë si bet vet, është ajo gota çapkën shumë shkatë kështu dhe nuk e prisnim një Shtatzani për momentin ose e prisnim në mënyrë pak më shqiptareske të paktën me ato etapat ne që të vinte një kjo tjetra, pastaj ta deklaronte, megjithatë jemi shumë të lumtur për lumturinë e saj, sepse dukshëm është shumë mirë. Mendoj që Dojna dhe Vlashent janë një nga çiftet e showbizit, sepse janë të dy artistë, të cilët erdhën më butë në prezantimin si çift. Që do thotë, sepse ishin shumë real, mendoj unë. Nuk u mor askush me thashë themen drejt tyre. Që do thotë thjesht u deklaruan, ishin bashkë, përjetuan në zonë. Mendoj që ndjehet se si ajuston vetë çifti historinë e tyre të dashurisë para dikush e do vëmendje mediatike të tjerë. Si e paraqet ti veten individualisht në ekran? Ka të bëjë shumë se si ti e shet veten e themi. Domethënë çfarë imazhi ke ndërtuar për veten tënde? Nëse ke ndërtuar një imazh të personit që bën vetëm skupe mediatike dhe që ndoshta më falni që po e them po
jep gojë shumë. Për pasoj dhe njerëzit do jenë politikisht korrekte. Edhe për pasoj dhe njerëzit do jenë më të prirur që të komentojnë më tepër. Erdhën butë, erdhën qetë, kur ishe bashkë. Dëshmin e tyre e bën me dije për hir të gjithë që kishin, nuk e bën me dije për t'ju dëshmuar botës që shikoj se ne jemi po mund të dhe mos jemi apo këto ulje gjyqe të përshme. Ose shifë sa e bukur është dashuria jon, së shejuaja. No, ata postojnë gjithmonë gjëra shumë thjeshta që janë shumë afër 80% të çifteve shqiptare. Do të thonë 20% që është ai që shkon në Dubai, thati. Absolutisht, dhe jo vetëm në çdo vend tjetër ekzotik. Pa para gjykime sepse mundësit janë tjetër gjë, por megjithatë janë real. Çifti preferuar, se di do thoja në fakt që edhe Dojnën me Vlashentin e kam shumë për zemër, nuk është e u futën dhe aq butë. Se në basë mund të harrojmë se ka kaluar një vit, dy vjet, diçka e tillë. Ata, do të them, Vlashenti deklaroi që ishte me Dojnën në momentin që e bëri pjesë të videoklipit të këngës që i ka dedikuar asaj. Dhe nuk mendoj se ai nuk ka shpjegim më të bukur se sa të thuash që unë dua të sensi që nuk u morën me thashë theme të dilin për dore me kuriz të publikoheshin paparacate, jo jam bashkë, jemi shok. Jo, jemi takuar thjesht rastësisht. Kishte ka gjëra në Paris, po prapë mbeteshin në kuadër, ose unë mendoj edhe se si publiku do të të shohë. Ndonjëherë kam 5-6 vjet bash për atë. Po, ndonjëherë për shembull është në mënyrë se si të sheh publiku që në fillim, ata i ka parë gjithmonë shumë mirë. Edhe njerëzit ju ka pëlqyer mënyra se si. Ani dim që goca apo çun apo se dim. A më duket se ai kishte thënë djalë. Djalë, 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 më urojmë jetë dhe shëndet. Po, Kristina Bakiu, çfarë ka? A, se dim. E kështë të thënë të? Zdim për Kristinën. A mund të flasim pak për... Jo, jo. I lutem, a mund të flasim pak për Casey-n që punon në Kanada? Cila është Casey? Casey ka qenë lajmi më i madh. Ish gruaja e stresit. I ditës së djeshme, po, dhe... Faleminderit që na informuat. Sepse, ua, nuk e dinit. Jo, nuk e dinit. Ish gruaja punon. Një titull për opinionin dhe syrin tim, as pak kritik në këtë rast, shumë të thjeshtë. Një titull në cilin përmendet ose goditet termi kamariere apo një punë e caktuar, tregon që ne si shoqëri kemi ende shumë probleme të mëdha dhe hendeshje të mëdha kundrejt punës. Ti hyre në mundin politikane tani, di shpejt urgjent. Le të dal. Po sepse ishte shumë e vërtet, ishte shumë e ndjer, sepse çfarë mesazhi dhe shembulli po japim ne për këtë gjeneratë, në momentin e përdor fjala kamarier, sepse apo punon kamariere në një lokal nate. Oh. Po, punonte si po. Po edhe mënyra se si ishte shitur lajmi ishte pak. Po, po ishte shumë e rëndë. Po, po diste për bërë lajm tani, jeni gazetarë vetë, dini shumë mirë se nëse do të klikohet diçka, titulli është shumë i rëndësishëm. Përbënte lajm fakti që ish gruaja e stresit punon kamariere. Po. Pra se çfarë do të bënte ish gruaja e stresit? Duhet të ishte miliardere. Duhet po. Patjetër që një person i cili bëhet i famshëm krejt rastësisht, se ajo nuk zgjodhi që të vinte të provonte të kënduarit ose nuk zgjodhi që të bënte namin vetë dhe gjithkohës, po, të bëj modele në gjendër. Jo, nuk e ka patur kur qëllim apo paktën në dukje tek ne apo tek çdo person që shikonte. Po, ndarjes ju rikthye një jetë potenciale që bënte më përpara. Po, nuk mendoj që ka njerëz që bëjnë jetë të keqe në Kanada. Po punon. Për te disniveleve sociale që ekzistojnë kudo në botë, nuk e di çfarë jetë keqe mund të bësh ti në Kanada. Gjithë njerëzit që parajgjykojnë të qenit kamarier në Kanada ose në Shtetet e Bashkuara, e kanë kamarier kudo dhe në radhë të parë duhet të marrësh diçka. Po, jo problemi është ndër. A dhe një diferencë, do të ka rrogën 4 fishin tuaj, kështu që vazhdoni u flisni. 4 fishin, 8 fishin. Se një shqiptar merr 400.000 lekë mesatarisht. Shqiptarët kanë edhe një ide që fundi tjetër se duhet ta mbyllim. Po, patjetër. Në radhë të parë duhet të turkasim stresin për përgjigjen që dha kundrejt lajmit, edhe që nga të paktët njerëz dhe gjë meshkuj apo burra që gentleman, po. Nuk ka vetëm lidhje gentlemanizmi këtu, por ideja që ishte i vërtetë, tha, ajo bën atë që bën sepse i përket edhe do që ta bëj mirë edhe nuk ka nevojë të marr një cent nga punë. Por për më tepër neve duhet të kuptojmë diçka, të paktën shoqëria shqiptare, të cilët janë vazhdimisht duke ndërruar për këtë jetën amerikane ose ndoshta europiane perëndimore për të lëvizur dhe kujtojnë se ose orientale ku shkojmë nga Dubai. Po, ose orientale.
orientale. A kujtojnë se do shkojnë, do i presin kush me lule dhe do jenë automatikisht ndoshta më të mirët e profesionit që kanë në Shqipëri, por nuk funksionon ashtu sepse nuk ta shtron njeri me tapet të kuq praktikisht. Atje po je hiç as kushi nuk pikuin. Do flasim edhe për tapetin e kuq në pjesën e tretë të programit, ku do të mirpresim një personazh që do të na komentojë pak veshjet e Grammys edhe Oscars. Ndërkohë falenderojmë shumë Jetën, Albanën edhe Adelën që ishin me ne në programin. Ishte shumë kënaqësi që ta ndanim këtë mëngjes së bashku. Ne ndërkohë ajo do të bëjmë një shkëputje.